Zonja dhe zotëri, përshëndetje. Tirana Partizani ndeshja derbi, mega derbi i futbollit shqiptar. Partizani është pranë fitore së 59 në histori, ndërkohë që Tirana është pranë një tjetër humbje. Do flasim me zotin Mikel Janku, publicist, gazetar, të gjitha me radhë, portieri i Partizanit i kombëtare të shqiptare. Kjo ishte e para. Që atë pilloj. Edhe Sina, jam lodhur duke të numëruar i ditë sa herë këtë dalë kampion, ka qenë shumë e vështirë që t'i shikoj gjithë medalje. Jemi në futbolistë që kemi shumë medalje në kupa dhe kampionate. Përshëndetje mi mbrëma. Ndërkohë që Tirana shumë pranë humbjes. Fatkesisht, sot kisha përshtypje që dhe ishim paraqitë dhe më mirë, dhe më thonë, dhe kishe më shumë luft nga ana e lojtarëve të Tiranës, po fati ndihmoi Partizanin me një rast shumë flagrant, dhe më thonë, që kanë një avantazh. Okej, zoti Janku, një ndeshje, një pjesë e parë midis tyre dy ekipeve që nuk erdhi te pritshmëritë. Për mendimin tim, tensionet e mbrëmshme, por edhe presioni i jashtëm kanë ndikuar në këtë mënyrë loje gjatë 45 minutët para, ku në përgjësi mungoj organizimi, mungohen veprimet e qarta taktike, këmbimet e vënde mes lojtarëve, edhe mënyrë veçantë gjuajtjet direkte në port. Sa po ka përfunduar në këtë moment, ishim sekondat e fundit kur nisëm programin e sotëm, ka përfunduar, është fitoria e konfirmuar e 59, në 122 takime që kanë luetur këto dy skuadra midis njëra tjetërës. Ka një e përsi, Partizani në takimet drejt për drejta, ka qenë sidomos vitet 60, edhe për para viteve 60, për vitet 60, do në delë në vitet 65, kur pastaj në i farë mënyre të themi u rinjallë Tirana, edhe filloj të balafaqohet me dignitet, ma dje me e përsi ndaj skuadrave kampione, shumë herë kampione, si Partizani dhe Dinamo, dhe që nga jo kohë pasaj ndeshjet kanë qenë, bilanci ndeshjet kanë qenë më i ekuilibruar, gjithmonë duke pas një, sidomos edhe në këtë edicionet e fundit, duke pas një e përsi Partizani, pavarësisht viteve, kur kishte rënë një kategori më poshtë. Okej, Sina, ka filluar në mënyrë spektakolare derbi, gjithmonë tashmë është bërë traditë, skenografia, koreografia, gjithë shka që bëhet para kësaj ndeshje është madhështore. Shumë pjesa e tifozëve gjithmonë në derbi ka qenë spektakolare dhe vazhdon të jetë, ashtu do jetë gjithmonë. Pavarësisht, duke që është përmirësuar të kohët e fundit është bërë më bukur, po fusin dhe element europian. Sigurisht. Ajo që është për të përshëndetur në të dyja tifozërit, dhe më thonë që nuk patën problemet pak të nësish kanë pas dhe mërë para. Deri këto moment. Deri këto moment. Shpresojmë që konfrontimet mes tifozërive. Të gjithë futbolistët dhe të gjithë tifozërit shkojnë qetë në përshpia, sepse është vetëm një ndeshje futbolli. Ndeshje futbolli që është ajo luftohet në fush nga 11-11. Dhe aty mbaron gjithë ka. Aty mbaron, sepse çdo njeri dikush kënaqet, dikush nuk kënaqet. Me jetë të pyes për këtë spektakl të futbolli shqiptar, për këtë reklam në madhe, por të sikoj shumë mërzitur. I mërzitur jam se, them drejtën, prisja fitoren. Prisja fitoren edhe me loj bince. Jo vetëm fitoren fusha. Por ndeshjet tila, paktën nga eksperienca ime, nuk fitohen, dhe më thonë, duke qenë shumë të lehtë në fushën, të lehtë në thonjza. Në fushë duhet t'jesh, dhe më thonë, duhet të regosh karakter. Gjë që kjo sot i mungoj Tiranës. Në faktë në pjesën e parë kam parë dy ekipet të luajnë pa krijuar raste, zoti Janku. Mbase shumë luftë mes fushë. Ka qenë një loj me shumë gabime. Në mënyrë veçantë, pasi mere i topi, dohen me shpirt në dhëmë, dohen duke luftuar, ajo që thate dhe ju, por pasaj ku do qohë e këtë top? Si do lëvizin lojtarët, prisja tjera veprime, qofte dhe nga Partizani, por edhe sidomos edhe nga Tirana, bile e konsideroje si një nga armët më të forte të Bardhë Bluve, dohen faktorin taktik, mënyrën e se si do të organizoheshen për vetë mundësit që kanë të lojtarëve, të disa prelojtarëve të cilët janë të predispozuar për si në organizim, ashtu edhe në veprimet drejt për drejta sulmuese.
Ndërsa tek Partizani e dija që ose e parashikoja që do të ishte një skuadër tepër luftarake, që do të konsumonte mjaft energji që nga minuta e parë deri në fund për ta përballuar presionin e mundshëm të Tiranës, por parashikoj edhe një mungesë në planin e organizimit. Pra një lojtar organizuar, unë e quaj pozitive faktin që aktivizimin e Dajës, sepse është një nga lojtarët jo se është i jashtëzakonshëm në organizim, por e luan topin, i themi ne, don. Merret me topin, e luan dhe... Kështë të ndërpres, sot a i ka qenë jashtëzakonshëm. Po, pra, po. Daja po, nuk është, nuk ka qenë jashtëzakonshëm, sot a i ka të reguar që e meriton. Nuk e di pëse këj lojtarë nuk aktivizohet. Është aktivizuar. Jo, do më thënë gjithmonë është midis stolit. Ka qenë në hije, po, ka qenë në hije, duke pas parasysh që ka emra më edhe më... Akoma futbolin me emra luat? Jo, jo, ka emra më të mëdhenj, do më të mështë ndaj dhe nuk... Oke, shkojmë dhe formacionet, si e kanë filluar dy ekipet, shkojmë tek formacionit Partizanit fillimisht. Ka qenë Daja, surpriza nga Starova, i cili ka hedhur në fushën e lojës, ja, kjo është dhe formacionit, mund të keni dhe në ekranët ma, Bica Krasnik, Ibrahimi, Kalari, Daja, Trashi, Fezullau, Batha, Mazrekaj, në Sulm, Sukaj. Ka pas pritej? Jo, nuk pritej. Personalisht nuk e prisa, aqë më tepër vendosin e si pas kësaj skeme, unë Fejzullaun, nuk e pash kaqë shumë në qëndrën në mesin. Ndiku, mi disë, sepse ishin 5 mesfushorë, paka shumë. Por, herë pas e e shkode 4-3-3 dhe herë pas e e shkode 4-2-3-1, që është të një. Me jetë, funksionoj kjo skeme të Partizani? Ta shi, funksionoj skeme. Thashtë dhe njerë, për mendimin tim, dopsia të dyja skuadrat ishte pikërisht për këtë që nuk mund të thuaj që në pjesën më të madhe të kohës i merte një veprime sporadike, pra lëvizit e lojtarve nuk ishin si pas një mendimi për te krijimtarisë, për te asaj fantazisë që duhet të kenë edhe të zhvendosin në sektor të ndryshëm të fushës, me gjitha të skuadra ka një bosht, ka një orientim drejtë cilës, përmesë cilës, synon të shkojt deri në portën kundërshtare, të paktën të mri deri në zonën e repsis dhe pasaj aty zgjidhet momentet zgjidhen përmes veprimeve individuale të njërit apo tjetrit lojtarë. Fakt ka qenë asin në mëngë që ka hedhur Starova sot në derbi, i papritur aktivizimit Dajës, ju thatë që ka qenë njërë zakonshë. Lojtari me mirë Partizanit për ju? Po, po, po. Unë thëmë që ka qenë lojtari me mirë, dhe më thë nuk ka përshuar një sekund, shumë pasimet sakta, shumë pak gabim. Në përqen, ka ritëm. Po, ka ritëm dhe konstant në lojnë e ti. Oke, përsa i përket, Sukaj është aji që bëri sërish diferencën shënoj gol në 6 në kategorinë superiore, në 6 javë të luajtura, një blerje e goditur e këti futbolisti nga Partizani? Pa diskutim. Personalisht, nuk e prisja këtë efektivitet të ti që në 6 ndeshje të shënoj 6 gola. Përse e ka një mundë pak penaltit, dhe? Po, edhe penaltit shënosh. Pjese lojës. E sepse më bojë unë dhe Messi. Ka 23% skarsitet në 11 metrësha Messi dhe penaltit. Edhe ajo është afsi. Afsi që të shënosh. Êshtë lojtar, potent, akoma për mendimin tim, akoma nuk është në gjendin e ti më të mirë. Të mundësive reale që a i ka, duke pas parasysh edhe nga kampionate për nga vjenë, por ka pas edhe një dëmtim të gjatë, edhe unë them që a i do të vi duke ngritur lojën, duke u bashkuar, pasaj edhe me sulmusin tjetër. Racish, ose ka disa alternativa Partizani që mund t'i përdor dhe italianin që e përdor zakonisht në këtë pozicion. Ne shkëm dhe të formacionit Tiranës për të parë se si e ka njësur Bardhe Blut takim në 122 midis historis, të historis me disë dy klubeve, ja kjo është formacioni, Frashi, Karan, Muqa, Ogjallari në të majtë, që ka zëvëndësuar Gërgjalliun, Smajli, si zakonisht Djathas, në mesfush Karabeci, Vucaj, Teqja, Lika më Djathas, Fukui, Japonezi, i cili shpesher delve si sulmusi dytë, dhe më i avancuar Baka, i cili hante goditej nga gjithë presioni, masa nuk është një pyk naturale, si na... Të them drejtën duke pa formacionin, Baka i rolin e ti të sakte ka pas sulmusit. Tek pozicioni i Teqes. I Teqes. Do të tashi unë ka përshtime që është vendos gabim, Teqja ka qenë bashkë me Karabecin dhe Vuca është bashkë Bakajt. Po, kjo ka qenë arsye që... Po. Dhe...
Okej, dakord, nuk ka rëndësi, rëndësi është, domethënë se ata do ta do ta bëni ju atë. Baka cilësitë e tij ka gjithmonë rreshtin e dytë. Kur Lusi Sulmus i dytë. Si Sulmus i dytë ka më shumë efektivitet. Lojë e tij. Lojë e tij. Pastaj në përgjithësi ekipi sot prodhoi lojë, por prodhoi lojë pas shënimit golit të Partizanit. U mundua të reagonte, por jo në mënyrën e duhur. Mjetë nuk e shikoj këtë Tiranë më të ketë atë grindë karakteristikë që të futat në fushë të kërkoj. Paktën generatat të tjera Tiranë, që ku fillojmë që nga historia, që nga Tiranë e 67-ës e 82-shit, edhe të generata juaj me Fortuzin, Deden, Sinën, Mukën. Unë kam, dhe më thënë, përshtypje ime që në lidhe me grindën. Ka të bëjë dhe me e brezat që ka ekipit Tiranës. Po ta shikosh formacionin e ekipit, ty përveç se Muçës që ka dalë nga ekipi i moshave... Nuk është produkt i klubit? Të tjerat janë... Nuk janë produkt i klubit. Dhe kjo është, do thua është që edhe ekipet tjera janë ashtu, por një person, si që është Muça, nuk mund të ta transmitoj gjithë kohës. Është rëndësishme kjo? Ekipit, po sigurisht është rëndësishme. Tiranën e ka karakterizu gjithmonë... Kur vajnë dhe Tirana, të ishin brezat e tjerë që të karikonin, që të ndodhë? Po sigurisht, në përshkuj, kur kam shku, unë personalisht, sepse po këthejemi... Jo, dua, e shku personalisht, unë kam pas në ekip Ben Mingën, Agustin Kollën, e tjerë me radhë, dhe më thëmë, Art Memon, e tjerë, Kësakol Prengën, njërës që... Fortuzin. Fortuzin, po, sigurisht, të them dhe tjerë të qësë... Qërën si ka, ditë me radhë, dhe më thëmë, ishte ajo generat që... Njërës, dhe më thëmë, futbolist me karakter, futbolist që ishen tetur për të fitu, dhe të transmitonin gjithë këtë në stërvitje, kur ne bënim loja me mes njëre tjetit, ati nuk ishte shok. Ati ishte luft, por që... Me gjitha të lojtarë, futbolist me sedër, me dëshirën për të fituar, duke veshur fanelën bardhë dhe blu, jod i ardhur drejtë për së drejti nga, si thuash, nga kopshti i bardhë dhe bluve, ka plot, edhe këtu është afsia për t'i vënë ata në lëvizje, nuk mund të thuash tani që, më falë, edhe përvoja, po marim evropiane, skuadrat në Itali, po themi, nuk janë të... lojtarët të lindur, të prodhuar nga një bache e Interit, apo e Milanit, apo e Juventus, janë të mledhur, merën lojtarët më të mirë. Këtu është afsia, afsia që të dish të marësh, të zgjedhësh lojtarin që që plotëson pra kërkesat që ka kjo skuadër, kras kërkesave tekniko-taktike dhe fizike, edhe çështja e karakterit. Qështja e psikologike, morale volitive, qëfare a i sjellë në fush. Pra, një lojtar flegmatik mund tjetë, mund haj buk një skuadrë tjetër, një që luan një futbol më të qetë, një futbol më taktik, por nuk mund haj buk për shumë të kënjë skuadrë që e ka të ndërtuar vesh të tjerëvet edhe në faktorin e shpirtit, në faktorin volitiv, në faktorin asaj dëshirës madhe, derin fund për të dalë fitimtarë nga fusha. Cilësi që i ka pas dhe vazhdojnë t'i ketë Tirana në raport për mendimin tim, në raport me skuadrat tjera. Ndojnë njërë më duke t'era, ndojnë më shumë se sa duhet këtë detaj. Do më thënë që skuadrës i mungon kjo, unë nuk e shof me këtë, duhet parë në planet tjera, duhet parë në planin, sidomos për momentin në planin taktik, edhe në zgjedhjen e lojtarve, sa më të përshtatshëm. Sina, pëson Tirana sërish gollë, gollin e 208 në historinë e derbeve, kjo ka qeni sukajt, sa për statistik, pra ne do të doja të bëjmë pyetje, po më thonë që shkëm njërë për reklama dhe pasaj direkt e ju. Jemi në radio televizion në Ora News dhe flasim për mega derbi në futbol dhe shqiptar Tirana Partizani, sot ka lujtur midis njëra tjetër, ose mësak Partizani Tirana, 1-0, gol Gjevair Sukaj. Shkojmë stadiumin komentarë që Marsh Tafa, ati është gazetari Glendi Tafaj. Po, Altin. Përshëndetje, Glend. Më mbrëma, më të gjonë. Po, ju të gjoj. Jemi këtu për para stadiumës që Marsh Tafa, sa po ka përfunduar derbi i madhi kërë qytetit, me një tjetër fitoret Partizanit 1-0, një takim që ndoshta nuk duroj shumë spektakl fush, por ishte prezent adrenalina që nuk mund t'i mungoj këti derbi, dhe në fund dhurat rezultat që shkon për 7 të kuqve, që tashmë në 5 sfidat e fundit nuk kanë humbur asnjë dhe janë të projektuar
në luftën për titull së bashkë me Skënderbeu, ndërkohë që ka zhgënjim në krahun tjetër Altin tifozët e Tiranës i pam teksa dilin nga stadiumi Kokulu, madje ende pa përfunduar takimi, krijuan një koreografi spektakolare si gjithnjë bën, por edhe kësaj radhe nuk arritën të merrnin maksimumin kësaj ndeshje që është edhe ndoshta edhe më e rëndësishme për ta se vetë kampionati. Glend, si është situata? Si është situata? Është okay dalja nga stadiumi, ka pas ndonjë episod, ndonjë problem? Situata është e qetë Altin, për fat të mirë derbi është rëndësishme. Nuk dhuron episode të pakëndshme dhe kjo është pozitive. Ishte plot për plot stadiumi, por në fund çdo njeri, pra çdo person që ishte prezant u largua i qetë nga stadiumi, edhe ato që fituan, edhe ato që u larguan me disfat, pra nga kjo ndeshje nuk dhan asnjë incident dhe kjo është pozitive, kjo është për të përshëndetur gjithmonë tek derbi mes Partizanit dhe Tiranës. Ka rivalitet, ka këtu ngacmime të përhershme, por më kryesore nuk ka incidente. Gjithsesi Altin, unë këtu jam një të ftuar, një ekspert futbolli, një trajner që ka bërë eksperiencë edhe shumë emër në kampionatin shqiptar, me profesor Edmund Gëzdan që do të na japë opinionet e tij në lidhje me këtë ndeshje. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Profesor, si e përjetuat takim dhe çfarë pat në këtë ndeshje? Të paktën nuk duroi ndoshta shumë raste, por gjithsesi nuk mungoi agonizmi. Po sigurisht, mos harroni që derbit në përgjithësi, jo vetëm në Shqipëri, po edhe kudo dhe jashtë, nuk janë ata që japin spektakël, apo sepse vetë stresi, ngarkesat që kanë të dy palët e bën që loja të jetë më shumë në luftë me njëri tjetrin sesa me skema, me zgjidhje të taktike të trajnerëve. Megjithatë, është unë mendoj që ky derb është u vendos nga një episod, një cilëtet i lojtarit të Partizanit Cukaj që me shumë kujdes e diti ta zgjidhi problemin. Deri në atë moment mendoj që Partizani kishte një epërsi të lehtë, por jo që të dominonte, por dhe pastaj mas golit mendoj që Tirana u mundua për të bërë diçka, për të barazuar, duke futur edhe sulmues tepër në fushë, dhe mendoj që me pak kujdes edhe mundet kishin barazuar, por ajo ja që futbollin është ai që dikush e vonon lojën për ta mbaruar, dikush i duket sikur s'mbaron kurrë. Ai ishte rezultati i drejtë, profesor, në kompleks të 90 minutave, ishte ky përfundimi më i saktë i kësaj ndeshje? Sinqerisht, mund thash, Partizani kishte një epërsi të lehtë, por thash, shpeshherë Tirana, mendoj që edhe Tirana me tashmë i është bërë maci e zezë Partizani, duke qenë që po ja merr pikët sa herë që luan me te, kështu që edhe sot mendoj që e kishin në kokën e tyre, e kishin atë që edhe mund të humbim, kështu që edhe nuk arritën që të reagojnë. Mendoj që Partizani e meritoi fitoren. A ju duket ky Partizan, me që dhe ka fituar, i denjë të luftojë për titull deri në fund, të paktën edhe në krahasim me ekipin e vjetshëm? Ky Partizan sigurisht që është duke u ardhur, duke u rritur, por mos harrojmë se kundërshtarin e ka shumë të fortë, që unë mendoj se Korça është një skuadër shumë e fortë. Mos harrojmë dhe Kuksin, pavarësisht se me barazimin e Soçëm, por unë them që edhe Kuksi është një skuadër që shumë e përgatitur mirë dhe që mund të arrijë deri në fund, kështu që them që ajo për të mundur është Korça. Çfarë i mungon kësaj Tirane, profesor? Jemi në javën e 6, diferenca me Kreun duket se po bëhet e rëndësishme tashmë, nuk është më aq pak, domethënë dhe a do të jetë rikuperueshme për këtë skuadër? Mendoj që Tirana ka një avantazh me gjitha, sepse ka një tifozëri të jashtëzakonshme dhe mos harrojmë sot ju e patë edhe në momentet që është shumë e rallë për futbolin tonë dhe në momentet që ishin disavantazh, ata ishin gjithkohon duke kënduar, gjithkohon duke mbështetur skuadrën, por ajo që unë mendoj, ajo që i mungon Tiranës është ajo që mënyra për të finalizuar. Glend, a m'dgjon? Dhe bën shumë pak për të fituar. Glend, merret me shumë zgjidhje në mes dhe në mbrojtje, por është shumë e vakët në sulm dhe është e parrezikshme. Glendi, po ti do të dëgjoj. Nëse keni pyetje, sepse nuk kemi dhe shumë kohë, vetëm do doja ti thoja Gëzdarit se ka pas emocionet e përzierë, për kë ka bërë Tifoz Lig sot? Altini po pyet, keni pasur emocionet e përzierë, për kë keni bërë më shumë tifoz, po ta quajmë kështu në ndeshjen e sotme? Me që ka qenë dhe të Partizani? Unë sot kisha i tifoz të veçantë, kisha Çunin,
që për fatin e mirë të vetin është tifoz i Tiranës, dhe kurse unë jam trener, unë bëj detyrë, domethënë nuk më takon që të marr qëndrime sportive, domethënë tifozi. Kur ta lej Zanotin që dalë në pension, të them dhe... Nga të rallë që... Profesor Edmond Gizdari, diplomat altin, nuk jep kratëm. Ka qenë në dy kampet, pra ndaj. Glend, po patëm dhe lidhje tjera me protagonistë të cilët kanë qenë, Vushën e Lojës, dhe tjetë interesante. Ne vazhdojmë bisedën këtu në studio, me të ftuarit. Falenderit për momentin. Zoti Janku, Gëzdari i batutet ti shosi trajneri si tifoz. Edhe për sinë. Mondi është ndër të paktit ose të rallët që të pranishëm stadium sot, që gjithsesi sido të përfundonte ndeshja, dilte i fituar. Okej, megjithatë atmosfera është e rëndësishme që është e qetë dhe deri në këtë moment pak nga raportimet që kemi nga stadiumi. Atmosfera ishte tamam, atmosfera sportive. Kjo është shumë e rëndësishme sepse në prag ndeshjes shumë të rëndësishme me Serbinë që kemi në datën 8 tetor, duhet t'japim edhe një sinjale pozitive. Sinjale apo jo? Megjithatë derbit e luftuar. Megjithatë hedhja e flakadanëve në fush është janë gjërat që janë të ndaluar dhe tifozët tani të organizuar. Nuk futen, u ndërprej loja. Unë nuk marr fare atë anën e neglizhencës të kontrolleve të këtë, po unë them për vetë masën. Pjesën e dytë u hodhën, se pjesën e parë ishin kontrolluar. Pjesën e dytë në momentin që njerëzit nuk kanë më kontroll, edhe i fusin. Në fakt, kjo është një mod e vjetër, sepse në stadiumet europiane është antimod të edhësh flagadan. Jo antimod, po është edhe... Edhe të nushme, absolutisht. Ka qenë të pak të në shumë vite më parë. Ne kopjojmë gjërat të viteve të kaluar. Bernabeu nuk kam më, nuk existon më. Të shkosh në Serbi, për shumë, dhe një derbi Crvena Zvezda me Partizan Beograd. Më duke që ka old fashion kjo, për ne duhet a eqim dhe nga dhe. Duhet a eqim me dhe nga dhe. Futbol kemi pasur edhe në neshet tjera sot. Kemi pikën e partë të Vllaznisë Shkodrës. Shkojmë shikojmë inserti dhe jemi sërish. Pikrisht do të flasim edhe për ndeshjen tash. Pika e bekuar, më në fund Vllaznia shet dritën këtë edicion, duke mos u prekur vetëm nga disfatët. Shkodranët fal një goli të realizuar in extremis nga Edmir Sefa, bllokuan Kuksin në stadiumin e qytetit të Pukës me skuadrën e Trojizit që ende nuk e njeh shijen e fitores larg mureve të shtëpisë. Moreira ka mundësinë e parë të takimit ku plotësisht i vetëm me Dragojevic, ndalet nga trupi këtij të fundit duke shpërdoruar një shans ideal. Shkodranët kundër përgjien me Sozën, por Ugo Jani nuk ka shinjestën e ditëve më të mira. Më pas janë në kampionët e vendit që i afrohen sërish golit. Dalje Dragojevic është për të harruar me Malotën, që nuk arrin të ndëshkoj duke e më shiruar gardianin Malazez të Vllaznis. Starti fraksionit të dytë ofron ndoshta mundësinë më të pastër për ekipin e drejtuar në këtë sfidë nga Armir Grima. Kalaj, vetëm me koçin, gjen në rrugën e tij pikërisht këmbët e portierit Kuksian. Kuqe blut ngulmojnë dhe një goditë e dënimi interpretuar nga Sefa, devijohet me kokë nga Cismili pa shënjestrën e dur. Ndoshta në momentin më të mirë të Vllaznisë, miqt nga Kuksi kalojnë epërsi. Flores i shërben një top në pjatë limës, aty ku braziliani nuk ka se si të gaboj. 1-0 për të besuarit e Marcelo Troizi. Flores përballë portierit, bllokohet sfida. Pikërisht Lima. Shkodranët duke dorëzojnë armë, duke provuar më shumë me forcën e karakterit se sa me saktësi. Megjithatë, përpjekjet e tyre shpërblejnë pak fragmente nga fundi. Jetmir Sefa ekzekuton në mënyrë perfekte një goditje standarde me sferën e cila nuk preket nga askush dhe përfundon drejt në rrjet. Për entuziazmin e një grupi të vogël tifozësh që ishin prezent në stadiumin e Pukës. Sefa tenton të krosin dhe ka barazuar. Jetmir Sefa në kushtes. Çon pesh. Shkodranët, Jetmir Sefa. Një pikë që për mënyrën se si erdhi ka vlerë në një triumfi, dhe më shumë se klasifikimit, duhet i shërbej moralit të Vllaznisë në një javë të errët mes dorëheqjes së trajnerit Zmijani dhe protestave të tifozëve besnik Shkodran. Si na pikë e parë e Vllaznisë pozitive, faktin si këthes është dhe Grima vjen afrohet pasaj pranë ekipit. Më bëtë shefi që të paktën nuk humbën, se edhe kjo pike marë është pozitiva. Paktën për moralin e ekipit, mas shumë gjërave që ndodhen dorëheqjes, problemeve të shumë të mos rezultatit. Dhe pika është rëndësishme që vjen me Kuksin, një ekip pretendent. Po sigurisht një ekip shumë i fort, një ekip i projektuar për datë kampion,
dhe kam përshtypjen që kjo pikë që këto kanë marrë me Kuksin do jetë shumë pozitive edhe për ndeshjet në vazhdim. Morali që i jep skuadrës pika e marrë është një gjë shumë e madhe. Uroj që të kenë të zgjidhin probleme sepse Vllaznia gjithmonë ka qenë aty te pjesët te ekipet pretendente dhe kur nuk kemi parë në pjesën e për të rënë nga kategoria. Vitet e fundit ka ndodhur këto gjëra, domethënë, por që shpresoj që ato ta zgjidhin sa më shpejt problemet, të kenë mbështetjen e tifozëve se ekipet kur janë në vështirësi kanë nevojë për tifozët. Pastaj ekipi po nuk pat mbështetjen e njerëzve që ka rreth e qark, domethënë, do jetë po i dopët. Nëse ka mbështetje edhe të tjerëve. Jan disa faktorë te Vllaznia, stadiumi, është bashkia. Edhe unë atë doja të thoja. E merkato ju e mirë përgatitja e ekipit. Për te problemeve të mbrëmshme ndër organizimit të vendosjes së zgjedhjes së futbollistëve. Mase jo të gjithë ata që u morën ishin të përshtatshëm, ndërsa ata që u larguan mund të ishin ata që duhet ishin. Por janë gjëra që ndodhin edhe s'duhet ishte lejuar këtë, por megjithatë mua më duket se skuadrën shkodrane e ka dëmtuar dhe fakti që ndeshjet si pritse nuk i ka luajtur në stadiumin e vet, pra i ka munguar publiku edhe sot kur ndoqëm ndeshjen të luajtur në stadiumin e Pukës, bien sy ja 15-20 numërova unë aty në tribunën përballë që bënin mbështesnin Vllaznin, një skuadër që jemi mësuar ta shohim edhe vetë skuadra, po edhe atë opinioni sportiv ta shohë të mbështetur. Na mira e mira sport dashës, Shkodran që në një farë mënyre i japim forcë edhe shtyjnë skuadrën për një rezultat më të mirë. E në tjetër Kuksi? Kuksi ka ndryshuar. Unë gjithmonë kam pasur në këto vite, kam pasur një ide fikse që skuadra është shumë solide, monolite, do më dhe është në skuadrë grupë, që e merte topi nga porta dhe mënyrë të organizuar e qonë të deri në portën kundërshtare, duke e përfunduar me gjuetje, apo me një goditje këndi e me radhë, por gradualisht përbërje ka ndryshuar. E vërteta është që më bëri përshtypje mënyrëve qanë sot e kam djegur me shumë kujdes, lojtarët brazilianë i kanë dhe një ngjyrë tjetër skuadrës. Nuk është vetëm fakti që kanë ardhur 3-4 lojtarë apo 5 lojtarë brazilianë, edhe drejtohen, po nga një trajner brazilian, patriot, do më të një tyre, bashkë patriot, por edhe mënyrë e se si luan skuadra, nuk është më ajo do më për të goditur fort topin. Por duke që pikët nuk janë të njëjtë, te Kuksi duke të bërë, këj ndryshim, më i brisht, këj ndryshim, këj ndryshim, këj ndryshim, dakord, po këj ndryshim, ndryshim, është ndryshim loje, mua së më duket që unë ndryshoj një lojtarë të. Pikërisht, një lojë më teknike, një lojë më të zbutër në kuptimin e forcës, duke i vënë më shumë teknik, duke i dhënë më shumë endim, edhe ndikimi i trajnerit, po unë them që skuadra do të përshtatet shumë shpejt, edhe ka mundësi që të jetë po aty në ato role që ka luajtur. Nuk them që do dali kampione, po do të mbetet gjithmonë në ato role që ka luajtur në këto dy vitet e fundit. Kuksi ka marrë lojtar brazilian, si thënë profesori, që ka marrë ngjyrë tjetër, por boshtin e ekipit e ka prapë. Domethënë boshti është po i njëjti, por ka marrë përforcime që janë deri tani për momentin janë shumë pozitive. Pavarësisht hapit gabuar që bën sot me Vllaznin, kjo nuk do të thotë që ekipi Kuksit është ky që sot la një pikë, la dy pikë. Kam përshtymin që në ndeshjet e vazhdim do shikojmë një ekip edhe më me grind, duke pas parasysh dhe kërkesën e llogarisë që ka nga presidenti në lidhje me rezultatin apo dhe në lidhje me ecurin për të fituar ndeshjet. Do kemi futboll nesër në Superiore, luan Teuta Bylis. Ndeshje e fortë. Dhe Flamurtari Tërbuni, dy ndeshjet e nesërme. Sepse Korça me Laçin luajnë në ditën e hënës. Në qoftë flasim në letër, mua më duket që janë ndeshjet në një farë mënyre të parashikueshme, edhe janë ndeshjet që shënohen me njësh. Teuta Bylis? Teuta Bylis, normalisht, me gjithë se ka ndodhur që edhe Bylis, edhe në vitet e kaluar, ka ndodhur që Bylis e mërënda në Durrës, e ka përbaluar edhe i ka shkëputur, i ka rëmbyrë edhe pikën Teutës. Me gjitha të, unë them që shanset janë që të fitoj maksimumin e pikëve, Teuta, si kurse edhe Flamurtari me Tërbunin. Jo thirë se është Tërbuni skuadrë që deputuse, por edhe për çka ka paraqitur deri tani,
Edhe për faktin që flamurtarit duhet me do e mos të dali nga kjo gjendje, gjatë kohës të Beharit, si e thonë në muajt, korrik gush kam qenë edhe në Vlorë, edhe shikoja atmosferën që ishte shumë e ndjeshme ndaj kësaj paraqitje të flamurtarit. Okej, jemi edhe tek ndeshjet e hënës për të krijuar një panoramë të qartë të kësaj javës gjashtë superiore, sina, që vjen Skënderbeu nga salonet e mëdha të futbollit evropian, vjen luan Laç dhe kthehet në tokë. Është, domethënë, ekipi i Skënderbeut sigurisht që ka një lodhje, ka një sforcim, domethënë, lidhur me pjesën e ndeshjeve në Kupën UEFA, por po të shikosh ecurinë e kampionatit shqiptar, ndeshjet që ka bërë i ka marrë shumë seriozisht, ndeshjet pamarsisht aty kanë rakesë, pikët janë plota dhe po me seriozitet po vazhdon të shuhet. Është një test Laçi i fortë. Laçi është i fortë, por kam përshtymin që Skënderbeu është më solid. Se kamera është më si ta shpjegoj, më i harmonizuar. Si ekip më i fortë, më i fortë luan në shpinën e vet, luan rol të rëndësishëm. Sot kemi pas edhe Biazën në konferencë. Në qoftë se po, diçka. Vetëm për të thënë edhe një mendim për Skënderbeun, me thënë të drejtën jam mrekulluar personalisht për atë çka mënyra si luajti dhe çka paraqiti në ndeshjen me Lokomotivën e Moskës. Nuk është e lehtë një skuadër shqiptare të luajë në tërsinë e vet duke hequr rezultatin, luajë si e barabartë. Si na surprizuan rusit me thirrjet raciste që ishte të mërshme. Ajo është temë më vete pastaj, edhe që është një turp që edhe ata e kanë ndjerë dhe kanë bërë. Nuk e prisim asnjë në Rusi ndoshta diçka të tillë. Po sepse janë të ndikuar. Janë të ndikuar nga. Megjithatë, sot kemi pas konferencë për shtypi të trajnerit profesionistës shqiptare Gjani Debiazi, i cili ka folur për ndeshjen e tetëtorit. Shkojmë e ndjekim. Shqipëri-Serbia është një takim që nuk mund të konsiderohet si thjesht një ndeshje futbolli për vetë ndjeshmërinë që ka kjo sfidë. Megjithatë, trajneri i skuadrës tonë përfaqësuese Gjani Debiazi në konferencë për media deklaroi se lojtarët duhet të qëndrojnë të izoluar nga gjithçka ndodh përreth dhe të fokusohen vetëm tek përballja në fushën e lojës. Quello che interessa principalmente a me e ai ragazzi è quello di raggiungere l'obiettivo ultimo, l'obiettivo finale. Mua më intereson rezultati dhe objektivi përfundimtar dhe jo çfarë ndodh përreth. Lojtarët nuk duhet të shpërqendrohen, por duhet të fokusohen vetëm tek ndeshja. Jemi në një moment vendimtar dhe duhet të zhvillojmë një takim të zgjuar. Mund të shtoj se është një nga çastet më të rëndësishme në karrierën time. Trajneri italo-shqiptar, pasi vlerësoi forcën e skuadrës serbe, theksoi se nuk i druhet kundërshtarit dhe se barazimi nuk është një rezultat i kënaqshëm. Ma non mi impaurisce nulla della Serbia sinceramente, mi fa titolo gigante. Të them të drejtën, nuk i druam as pak Serbisë. Sigurisht i respektoj, sepse është skuadra më e mirë e grupit për sa i përket anës teknike, me lojtarë ndër më të aftit në Europë. Ne nuk kënaqemi paraprakisht me barazimin. Nuk futemi në fushë me atë mendim, por me mendimin për të fituar. Gjani Debiazi ka përpiluar një listë me 26 futbollistë për këtë sfidë, ku prezent është edhe kapiteni Lorik Cana, i cili me të gjitha gjasat do të jeti gatshëm për sfidën e Sejntës në mbrëmje, ndërkohë që ashtu si që paralajmërua, është rikthyer në kombëtare Alban Meha. Gjani Debiazi me listën e ti, vjen edhe me Alban Mehën, Konyaspor, Turqi, pikrisht ka shënuar disa gola. Dhe gola duket në top form, apo jo sina? Them drejtën, më ka bërë përshtypje që nuk e ka marrë dhe herën dy herët e fundit. Nuk e ka grumbulluar. Ka qenë i dëmtuar. Ka pas probleme me dëmtime. Jo, ka filluar që në shtator, mund ta ketë kishte grumbulluar. Mund ta kishte grumbulluar, megjithëse e mira e trajnerit Debiazi është që ka element. Nuk i do Debiazi shumë këta që nuk vrapojnë. Okej, ai ka, domethënë, ai mbas nuk vrapon si sa mund vrapojë një tjetër, por që ka një gjë tjetër që është nota 10 për fallet. Se ne kemi po e shikojmë edhe cilësinë e pasimit. Cilësinë e pasimit, asistin e gjitha me radhë. Në fakt skuadra e Debiazit është shumë vrapuese, puntore, kilometra tërë në fushë dhe lojtar të planit Meas ose i lojtar tjetër e ka çik të vështirë që të jetë në formacion zodiaku. Nuk duhet të heq asgjë nga komplimentet edhe nga lëvdatat që i japim me plot të drejtë
De Biazit dhe skuadrës, asaj që ka arritur edhe vetë fakti që pretendojmë të kalojmë edhe në këtë ndeshje, nda një skuadrës i Serbia, e dim për bërejnë e skuadrës sërbe, edhe me cilat skuadrë luajnë futbolistët më të mirë të saj, me gjitha të mua më duket se skuadra jonë, Gjani De Biazit, unë do t'i bëja një sugjerim me shumë modesti, do më thënë që të merë malli që është në organizim një lojtarë si Skela, bje fjala. Apo merë më tjetë pak, jep simptoma. Pase, dohën, skuadrës i mungon një luajt, dohën një... Një lojtarë playmaker. Ju e ti e thej playmaker, unë do thaj që të lëvizi tela, dohën, marshet, e kupton? Edhe ne mundin më lëvizim këtë moment, dhe shkojmë edhe njërë tjetër në Qemal Stafa, shikojmë Glendi Tafaj, i cili është në i tjetër lidhje. Glend, pyetje parë vazhdonë, si është atmosfera, të gjithë shkojnë qetë në përshpira? Jo, atmosfera është akoma më qetë se më parë, altin, do më thonë, nuk asnjë problem. Kjo është rëndësishme. Tashmë stadiumi është boshatisur, po largon të gjithë protagonistët. Unë këtu jam me drejtorin e zyrës për shtyp të Partizanit, Ojsi Ranxhin, i cili sigurisht është i kënaqur dhe doja ta pyesja si e përjeton tash këtë derbi me një tjetër fitore, domethënë duket sikur ja keni gjetur Chelsea-n Tiranës. Normal ta nisësh me fitore derbin e parë të sezonit, normal që të jep shumë moral. Por ka qenë ndeshje shumë e vështirë e luftuar deri në fund. Shpresoj se jemi shpërblyer pasi ka qenë një punë kolosale. Do të thotë organizosh një takim derbi është vërtet diçka madhore, duke parë që në stadium ishin diku ke 10 apo 11.000 tifoz pranishëm dhe atmosfera ka qenë fantastike. Arritëm pra ta konkretizonim një fitore dhe të paktën sonë ne gëzojmë vendin e parë në tabelën e klasifikimit. Glend, do t'ju japja meritat Poltin. Do të desha ta pyes Olsin, është ngjyrur fillimisht dhe ku do festojnë sot? Përse i përket festës, besoj se mendoj se diçka do organizojmë. Për këtë ti jesh i bindur, Altin. Në fakt, unë doja t'i përgëzoj për organizimin. Jo për dytën, ka bërtitur shumë, sepse e shikoj të ngjyrur Olsin. Sigurisht, besoj, nuk e dija dëgjove, keni bërtitur shumë të gjatë momentit golit. Po. Momenti golit normal, edhe ulërima bën punën e vetë, zëri largohet, por gjithsesi mendoj që kemi marrë 3 pikë shumë të rëndësishme në luftën për titull. Mendoj se jemi në rrugën e durë, Altin. Duke parë që akoma nuk jemi shijuar humbjen e parë në këtë sezon, mendoj se gjithçka po ecën në favorin tonë. Okej, sukses. Nëse më lejon, Altin, e pyetë për festën pas derbit, unë po i bëj një pyetje tjetër, ndoshta është shpejt, po a kanë filluar ato mini përgatitjet ndoshta edhe për një festë akoma më të madhe pas 24 vitesh, ndoshta në fund kampionatit? Është akoma shpejt, është akoma shpejt. Jemi vetëm në javën e 6 mos gabojt kampionatit dhe çdo gjë do ta marrim çdo ndeshje hap pas hapi. Por mendoj se sot kemi treguar që ky ekip vërtet e meriton që të synojë deri në javën e fundit titullin kampion. Altin, nuk e di në ke pyetje tjetër? Jo, nuk kemi, se jemi në fund. Glend, të falenderoj pikrisht edhe e falenderoj Olsin, zëdhënësin e shtypit të Partizanit, dhe juroj suksese. Përshëndes dhe unë, Altin. Faleminderit dhe suksese dhe ty. Okej, ishte një tjetër atmosferë, faleminderit Tafaj, një tjetër atmosferë nga stadiumi Qemal Stafa, duke në të gëzuar në kampin e Partizanit. Dhe do festojnë sot? Bashkohem edhe unë me grupin. Me festën e tyre, me gëzimin e tyre. Nuk bashkohet Sina. Sigurisht. Që të ketë një mbrëmje të keqe sot. Jo mbrëmje të keqe jo, po jo të gëzuar. Le të themi metafora, jo të gëzuar. Gjithmonë duhet të theksojmë këtë Sina dhe mbëlqen të themi që është vetëm një loj, është një ndeshje futbolli, njerëzit duhet të shijojnë, dhe aty mbaron 90 minuta, nuk shkon diçka në tej. Më shumë dohet, sigurisht që kjo është 90 minuta, është lojë futbolli, ndeshje, dhe më thënë, janë, o fitohen, o humben, dhe më thënë. A më thënë që në ndeshje derbi, dhe më thënë, Brazimi nuk është pras një ekipë, o fitohen, o humben derbi. Edhe normalisht, ne në ka qëllua që këto herët e fundit e derbi nuk kemi dalë me kokën lartë. Por që ajo që më vjen keqë është që ekipit të Tiranës nuk i mungon nga jo grinta. Nuk e disë si do zgjidhet kjo pjesë, por kam përshtypjen që duhet një punë më e madhe. Nëse pranon një recept, mund sugjeroj diçka. Duke punuar më mirë të akademia dhe duke prodhuar lojtarë më të mirë. Ju jeni dhe drejtori akademisë të Tiranës, o Urime, sepse vini në studio në këtë pozicion për herë të parë. Faleminderit. Sigurisht që punat e akademia, një ekip që të ketë prodhim në të akademisë,
është një gjë shumë e madhe, sepse normalisht ulë kostot e shpenzimeve të klubit e tjere tjere, plus që është dhe një gjë pozitive për moshat, që të kemi sa më shumë afrime, sepse normalisht luash tjeshtë të pjesë e Tiranës, më thonë është gjë shumë e madhe. A ka talentet dhe si po punohet? Keni diçka tashmë një projekt tjetër me ardhjen tuaj dhe me stafit tuaj që punoni atje? Sigurisht, pjesa e trajnerëve që janë aty janë të gjithë trajnerë të specializuar, duke filluar këtu, duke zënë 2-3 emra, domethënë duke Suleman Memën, Krenali Mehmetin, Bujar Lubanin, Irfan... Suleman Memën, Irfan... Se nuk më... Jo, nuk ka rëndësi, po, se nuk dëgjoj se... Po, edhe domethënë... Suleman Mema. Suleman Mema, Krenari, Bujar Lubani... Emra të shuar të trajnimi, dhe kjo është shumë rëndësishme. Si trajner, plus që sigurisht edhe një program i ri do vishë së shpejt, domethënë, se unë kam dy javë që kam filluar aty. Rëndësishme është që të çoni pak nga jo Tirana e dikurshme dhe... Ato që do doja të lërgoni sa më shumë ata emrat, sepse kam pari ndeshjet të Tirana dhe nuk ka pëlqyer, më thëmë drejtë. Si emra, në shkuptim. Ata që duan që me ekipet e moshave, tentojnë që të fusin lojtarë në performacione. Ka qenë një tradit shumë e keqe, nuk e di që të dojë. Dhe mua nuk du pëlqente të një klub si Tirana, thonë, kjo është dialekti, a është dialekti, a është dialekti, ata janë vetë fëmi. Sigurisht, ata janë fëmi, dhe më thonë, çdo prind, pavarësisht se mund t'jetë djali dikujt, nëse është i talentuar që edhe e meriton të luaj, do luaj. Pastaj, a i që nuk e meriton nuk luan, normalisht, kjo është i pjesë... Nuk bësh do të futbolisë se jetë djali ati, sepse i ditë do vi nuk të paranon stadiumi. Sigurisht, do të reagon vetë atmosfera... Është rëndësishme që Tirana, si klubi, një ndër klubat më të mëdha në Shqipëri, për të thënë edhe më i madhi, është që të ketë një akademi model, Zoti Janku, dhe të fusi edhe ata që e meritojnë. Sigurisht, kjo është pjesë e kërësore që... dhe të sjeli dhe të filtroj deri në ekipën e parë lojtar kualitativ që Tiranës nuk i mungon, sepse është 1/3 e Shqipërisë, në basëm... Apo jo? Pa tjetër, gjitha të Tirana me vërtet është e madhe, por ka dhe klubet të tjera që kanë filluar edhe i kanë ngritur edhe ato akademit. Jo, shkoj ke Dinamo, për bje fjala, pëse? Dinamo, edhe Dinamo... Ku është Dinamo? Jo, po të shi ka filluar edhe do... Do dalin lojtarë edhe nga Akademi e Dinamos. Sina, me që ju jene këtë pozicion të ri, është për një pilim të ri, për një mentalitet të ri, masë në njerë duhet futet në futbol dhe dikur që e shumë i talentuar dhe nuk ka lek të pagoj. Paguaj atë faturën, sepse duhet dhe disa bursa për disa lojtarë që janë ekselent. Për një se janë të vogullë, dhe më thëmë, me qenë se pjesë akademisë. Jo, më pëlqen shumë kjo me të rinë, sepse ata i do jenë nesë që do luajnë. Dhe më thëmë, është të gjithë trajnerëve, i është komunikuar që me antë të specialistëve që në ndeshjet që bëhen, në çdo ekip, lojtarët që janë më talentuar, që kanë brumë, kur i thonë, për pjesën e futbolit, nuk bëjmë pagesën. Dhe plus që kjo është mirë, është pozitive, hap pozitive. Dhe të kontratë nga klubi, që t'jem pjesë dhe e klubi. Kjo është shumë rëndësishme. Oke, për ta përmbyllur me i batut, sepse jemi në fund të emisionit sotëm, Zoti Janku, mbrëmje bukur futboli. E shijuam. E shijuam, pikrish për këtë, aqë më tepër, thashtë njërë, për qeni sinqert, ndeshën e kam parë, taman, edhe me si unë asaj që do t'jemi detyruar që edhe t'balafaqohemi, edhe shfaqë mendime. Por nga anë atjetër e kam parë edhe me interesin si një dashamirës, si thekur i Partizanit, si ishë futbolist, sepse gjithmonë... Mosë përqë, si nëse se mërzitët shumë. Jo, shpërzitë unë, po të fitoja unë dhe atoja unë. Falenderoj që ishit me ne këtu dhe ndam këto përvoja. Sina, si gjithë një i pranishëm në Ora News, falenderoj dhe suksesën në detyrën në ERE, Drejtore Akademie Tek Tirana. Falënderit dhe ju që na ndoqët, deri në emision e ardhshëm, ju të kaloni shumë bukur.